Mbyllën tani o njerë se jeni shumë negativ. Lek s'keni dhe jeni negativ. Ta mbylli herë. Nuk keni lek dhe jeni negativ. Okej? Ciao, Karen. Kam boll, po ku e diti që kam unë, ku e diti? Apo se më shef shu e bukur e majt, me i bëj gjithë pa lekun, ku e diti që kam? Pa i transi ku gjuti Klea, ka ajo, apo s'ka? A? Po ik, ik, moj, ik, moj. Po kush ta ka thonë me? Kush ta ka thonë me? Ke mun, nuk rri me një Dior falso këtu zemrat, ke mun. Nuk ve një Dior falso, kare. Ju ka ngel me një kam. Se bëj këtu 100 euro në ditë, 150 euro në ditë, kam, kam karin tim, kam. Po e thi, mledh lekët unë zogu. Mundohem me bo reklama, mundohem me bo gjëra, mundohem me fitu lek këtu, kam. Kisha unë do kisha blejt shtëpi. Kisha, i mledh lekët unë dhe iki në Dubai, bëj një pushim me depresionin tim. Pranaj bëj udhëtime. E bulizu, shifi që komentat e mia sa bulizëm kam unë këtu, po boll. Ju ka bo menja vetëm lek. Je ka gas, s'keni as zemër, as shpirt. Y, kjo kurva prap më erdhi kjo, y, blok, blok, për jashtë. Për jashtë. Për jashtë. 3, 4, 5, 6, të nisëm unë, po iki për në aeroport. Iki në aeroport apo shpejt. Po boll mër çaj bjen ky boll me zor, dun audiencë, po boll mër ti mos me bi. Qa të fusun ty kush jeti? S'fus njerëz këto, nuk du. Po s'më gjujtën gifte, o po s'kam interes lojën, nuk fus njeri. Unë jam për lojtë, unë nuk jam për loqe. Për loqe ne ikni boni loqe me këtë doni, me keni mësu. Dun llafe. Ja për shfam, për gjujt gifte gjujnë në vende tjera këta. Po i ka lal. S'pranoj njeri unë. O jeni gifterët e mi ose s'ju pranoj. Ç'më intereson mu? Jepi fam ti, ti jepi fam ti, ti jepi këte, po i jep më lal. Të të fam që t'i fusi se i gjujnë gifte, i shinë rotë. I gjujnë, u, hu. Kjo unë s'gjujnë i lule, po i kërë. Që të pranoj? Së ndo bytha. Tu të pranoj njëri, du të rikë shumë. Tek ku. Ka një saker sa më ka marrë malli të hajbe. Isha dhe e bëjnë mirë ama, mos e bëjnë si shqiptar. Por dhe sa ka shkoj saker, besoj se saker torte do jetë. Sa do bëj vetëm? O, shuni, iku. Unë na shef, shef. Se në shef. Ka dhe kullore, po s'pëlqen dhe. Mami, a një saker. A së shumë vapa, laj. Nuk hatë. Jo, pamja. Ja, habibi. Ja, Allah, habibi. O Enkel, ku je o Enkel, ku je? Ku je o Enkel djali, ku je? A do vish lozi më Enkel? O Enkel djali, a do vish lozi shë? Ja habibi, ja Allah habibi. Pa do vim rafe, hajde, hajde. Hajde të vidim rafe. Kurva mutit. Ishe pas Flori hapjen e garazhdit, as ata nuk e ftoj, imagjino. Shoqja, shoqja. Ike sonte në orën 6 i çerek kam atë. Edhe Flori, që kisha ata nuk e kisha ftu më duket. Se kisha ftu. Shoqja, shoku im, shoku im. Muti im, je shoku im. Nuk ja varë, ja la si mu të la. Më thënë, mu s'më do mu njeri, mu s'më do njeri, mu më djek tërë Shqipëria mi debile. Pyte Milano, ua, si u bo bloku, bloku makinat, rresht, më. Rresht, suada, suada, gjithë rrugës, suada, suada. Suada. Isha qef që të vinte ajo kurva, që të rrinte qik si mut. I binte qik autostima. Gjithë, ku ndalu, gjithë, për zotin, gjithë. A, më kamerier. Ja se dhe të kthehet ky tani. Sa të paguj kjo goca. Pa e di, ma e di. Ajo u shinte në live. Unë pak të nxora pidhen, ajo u shinte në live. Për të zotit. Për të zotit, po unë se kam pas ndjek, nuk i dija këto gjëra, mora vesh pastaj më tregun. U shin live si baxhell, të hungër të mortja. Pa, ato nuk kam arrit në atë nivel, aq fare fare. Kam bu budalliqe se fitoja në lek. Ajo ka bo fala se ka bo, imagjino qa barbuna. Do japi men ajo. O djali, mund të porosise një ëmbëlsirë? Një saker, do ma sjellësh? Do kishte kuzhinë në klasë. Okej. U lodha. Njofin, mos ki merak, njofin. Po nuk kem nevoj me thonë Jesu Adamuqa, me njofin, se shoh unë qa respekti më bëjnë e si më flasin, mënyra, ma që më njofin. Po ty të njef nona jote? Po gjuj më në gjuhë se s'do vdesësh. Sa e mirë është. Ju lumshin dorët kuzhinierëve. E keni bo me shumë dashuri. Po keni nevojë për ndaj reklam, Insta Arena, mos paguj lek, mos paguj drekën. Faleminderit. Kush e ka këtë? Që, Qereni e ka këtë? Se pa, pa Qereni, ai s'të falë gjoje. Di unë. Qereni e ka, a. Atëherë s'të falë ka kë. Bëj shaka. Kush të falë sot për? Faleminderit Evelyn, shumë faleminderit. Shof. Shof herë po shkova, po nuk e di a do jetë Koli aty. Qa do bëj unë atje, ai s'më flet, ai ka zor nga unë. E qa ti them, rreta me taku? Hmm? Njerëta me taku? Mm. Shumë sefra. Ai s'do me taku, unë shkoj me zor. Po jo, me po është i martu, ma jo, unë e di që është i martu. E di. Po unë s'du ta qita, doja me qi, kisha shkru privat. Po me qenë njoh me vite këtu. Tash, edhe e kisha futi herë. E kisha futi herë për respekt. Unë vipi jam normal, unë jam vipi televizori o zemra. I vje zora ti me pa punëtorët e vet aty, hu, pu, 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 pu. Na erdhi kjo, pu, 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 pu. Të bëj sikur du një Ferrari, dhe them, du një makinë me qera, du një Ferrari. A ke një Ferrari, a ke mundësi? Shkoj ta talli herë. Shkoj ta talli herë. Po kam frikë se mos më bëhet me hunë të urim, ikën truni. Se do iri da shko? Po s'trego, arme s'tregon mu, mu ma kanë thonë që që marrë ma kanë thonë 3-4 veta, biles ma kanë thonë. Kujta se do dalë, hajtë pagu edhe do ike.